me ushqimin që në macioni nuk është letë të ngëlloj diçka më bukur se ushqimi. Më falni, por kur bëhet fjalë për ushqim, atëherë duhet të pranoni se nuk jeni më të mirët në rajon. Edhe dy gjëra. E para, pa tjetër të vendosim një rreth politik, si që kishim brëm, të takojmë regullisht, për shkak se edhe pse jemi shumë i entuziast, me gjithë edhe jemi Ballkanës, nëse nuk vini për të na ulur bashkë në një tryezë, mund t'i bëjmë punët pesë. Koordinimi teknik është shumë i rëndësishëm, ministrat e integrimeve të 6 vendeve tona të kenë mesazh të qartë nga liderët, se duhet të harën historinë, duhet të jenë daltonist për historinë. Daltonizmi është sëmundje që ju ndalon, ju pamundson të shihni ngjyrat. Andaj duhet të shihni ngjyrat e flamujve. Duhet të harroni cila ngjyrë është flamuri i vendeve tona. Flamuri më i rëndësishëm duhet të jetë flamuri i BE-s. Duhet të ulen dhe vetëm teknikisht ti diskutojmë detajet, shirjet e gjelbërt e kështu me radhë, që ta realizojmë këtë.